Shumë gra mendojnë gjatë kohëve, gjatë viteve, që dhimbja është pjesa e jetës atyre dhe e marrin si gjendja normale dhe pse është jo normale. Dhe shumë gra mendojnë nuk ka asgjë aty që mundet më ndryshu, sepse janë plak, kanë 40 plus, është menopauzë dhe është gjendja ashtu si është. Por besomni, nuk është ashtu. Sepse shumë qka në jetën, edhe në shëndetin, edhe në dhimbje trupit, në eshna, mundesh me ndryshu në qoftë se ti vendos me jetu pak ma ndryshe, mu ushqy pak ma ndryshe, me marrë disa suplemente, edhe krejt këto flas prej provojës.